Këto janë pamjet e operacionit antidrog në kryeqytet ku arrestuan 16 persona për trafikim dhe shpërndarje droge. Filmimet tregojnë se kokaina e grupit që drejtoi nga Gjergj Cukali fshihej në kavanoz ushqimesh madje edhe në Arushin me pellush. 16 antarët e grupit shpërndanin kokainë në zonat më të frekuentuara të kryeqytetit, si Myslim Shyri, Ish Bloku, Sheshi Wilson, në rrugën Alidemi, në zonën e Porcelanit dhe në rrugën e Elbasanit. Ata siguronin lëndën në përmjet Gjergj Cukalit dhe më pas se shpërndanin si pas porosive, ndërko që të ardhurat mujore nga shqitja e kokainës shkojnë deri në 50.000 euro. Policia prangosi 7 persona mbrëmjen e djeshme, ndërsa 9 të tjerë janë arrestuar më parë gjatë po këti jetimi. Provat materiale të sekuestruara janë 282 gram të dyshuar për kokainë, 25 telefona celular, 5 automjete të markave të ndryshme, 15 çelësa automjetesh, të cilat dyshohen se janë mjete të lëna si garanci për dhënien e shumave të ndryshme para. Të ardhurat mujore nga shitja kokainës llogaritën rreth 50.000 euro në muaj. Sektori për krimin organizuar po heton edhe pasuritë vëna nga aktiviteti kriminal i antarëve të grupit. Për shtetasin Gjergj Cukali, është ngritur edhe akuza e falsifikimit dokumentave, pasi u gjetë të sekuestruar një kartë ID, patent dhe pasaporte falsifikuar. Gjergj Cukali, i njohur ndryshe dhe si i forti i rrugës Myslim Shyri, është një prej personazheve të njohur të botës së krimit në Tiranë. Në vitin 2004 ai u akuzua për pengmarrjen e Fation Demirlikës, familjes së të cilit i kërkoi 100.000 euro për lirim. Një vit më parë 37 vjeçari u arrestua dhe për armbajtje pa leje, por u lirua disa orë më vonë pasi pronësin për armën tip shotgun e mori një miku i tij.